Avokati Spartak Ngjela deklaron se grupimi i Partisë Demokratike i përfaqësuar nga Engeleda Libeja i ka pasur prokurën për ta regjistruar partinë në zgjedhje. I pyetur se pse atëherë nuk u regjistrua nga KQZ, Partia Demokratike, ai është përgjigjur se Selibashi nuk e di se çfarë është prokura. Paksa i nxehur nga pyetja e gazetarës, avokati i shpjegon edhe se ç'është prokura, duke i thënë: "Unë me prokurë të shkurorzoj nga bashkëshorti."